Qenë tentacake pritën kryetarin e qytetit të Shkupit, Petre Shilegov, para muzeut memorial të punëtorëve ilegal për përpunimin e armëve në Shkup. Baba i qytetit thotë se edhe pse në Shkup ka qenë ndacak, ata nuk sulmojnë askënd nëse nuk i ngacmon. Започнува ме системски да го решаваме проблемот, со цел да во еден средноручен рок градот Скопје повеќе нема проблем со кучињата скитници. Problemi me qend endacak është i pranishëm tashmë disa vite, por autoritetet e qytetit nuk po arrin të gjejnë zgjidhje. Në fillim të muaj dhjetor të vitit të kaluar, 10 persona u sulmuan nga qend në aerodrom, i cili më pas u kap nga qyteti i Shkupit. Por në atë periud, ky nuk kishte incidenti vetëm, kishte edhe disa rastet të ngjashme. Me çrast qytetarët e Shkupit, por edhe në përqytetet e tjera, filluan që të vendosin ushqim të helmuar në përruk. Organizatat për mbrojtjen e kafshëve gjetën disa kafsh të helmuara dhe reaguan që qytetarët të mos bëjnë një gjë të tillë. Apelit ju bashkuan edhe disa krerë komunal, duke porositur se helmi është i rrezikshëm edhe për njerëzit. Incidenti i fundit i regjistruar ndodhi para vitit të ri, kur në MPB një plak 71 vjeçar ka denoncuar se është kafshuar nga një qen endacak në rrugën Maqedonia. 71 vjeçari BD ka denoncuar se në sheshin Maqedonia, më sakt tek pallati Ristićeva, është sulmuar nga një qenë ndacak. Një prej tyre ka kafshuar, me çka është drejtuar në spitalin ku ka marrë ndihmë mjekësore. Në buxhetin e qytetit të Shkupit për vitin 2018 janë planifikuar 10 milion denar të parapara për zgjidhjen e problemit shumë vjeçar me qenë ndacak. Sa i përket stacionarit varrarishte, autoritetit e qytetit thonë se objekti është i vjetër, i pa mirëmbajtur dhe pothuajse i shkatëruar. Kafshët që kapën dhe dërgohen në qendër vardarisht e jetojnë në kushte mizore, të lëmë pasdore, të traumatizuar, të papastër dhe askush nuk dëshiron t'i adaptoj ato.